Mjekët e urgjencës në qendrën spitalore Nën Tereza në Tiranë paralajmërojnë tërheqjen nga pozicioni i punës për shkak të situatës së krijuar në këtë shërbim. Ata kanë vënë në dieni drejtorin e përgjithshëm të QSO të Enkelej Djoti, ministren e shëndetësisë Ogerta Manastirliu, kryeministrin Edi Rama si dhe presidentin e Republikës Ilir Meta përmes një letre. Mjekët shkruajnë se nuk u plotësojnë kushtet e punës dhe përballen me mbingarkesë për shkak se pacientët qëndrojnë 48 orë në urgjencë, pasi në pavione mungojnë vendet. Shërbimet e tjera sipas tyre nuk zbatojnë urdhrat e drejtorisë. Për këtë arsye mjekët e urgjencës thonë se respektojnë detyrimet e kodit të punës për të njoftuar 30 ditë para dhe lajmërojnë tërheqjen nga pozicioni. Nga Bruxelles, shefja e diplomacisë evropiane Federica Mogherini ka deklaruar për mediat që presin që 2018 të jetë viti i çeljes së negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Ndërkaq, kryeministri shqiptar ka theksuar se: "Unë jam i sigurt që presim të kemi rezultate pozitive për antarësimin në BE dhe do të kemi edhe shumë më shumë për të dhënë", ka thënë Rama. Kryeministri Edi Rama është takuar me shefen për politikë të jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, në Bruxelles. Në deklaratën e përbashkët për mediat, ajo tha se Shqipëria ka bërë punë të jashtëzakonshme me reformën e drejtësisë dhe luftën kundër drogës dhe korrupsionit. Është një kënaqësi për mua të mirëpres përsëri kryeministri Rama në një moment veçanërisht të rëndësishëm për rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Në leadershipin e tij, Shqipëria ka bërë një punë të jashtëzakonshme veçanërisht në reformën e drejtësisë, luftën kundër drogës dhe korrupsionit, një punë që ne mbështesim e që duhet të vazhdojë përpara. Kjo është një punë që mund të hapë rrugën drejt hapave të mëtejshëm të procesin të integrimit në Bashkimin Evropian. Jam e lumtur që kam përsëri këtë mundësi për të diskutuar së bashku mënyrën se si këto hapa mund të zhndërohen në një opcion të vërtetë në fillim të vitit të ardhshëm, ka deklaruar Mogherini. Ndërsa kryeministri Edi Rama shpreh besimin se rezultate edhe më të mira do të vinë për Shqipërinë në muajt e ardhshëm, duke shpresuar për një rezultat pozitiv për fillimin e negociatave të antarësimit. Veçanërisht në këtë moment kur ne shpresojmë në një rezultat pozitiv të gjitha përpjekjeve të përbashkëta me fillimin e negociatave të antarësimit. Jam krenar që kam ardhur këtu me më shumë rezultate të mira dhe jam i sigurt se do të kemi edhe më shumë në muajt e ardhshëm, është shprehur kryeministri Rama. Kryeministri Edi Rama po merr pjesë në Forumin e Ballkanit Perëndimor, i cili është organizuar nga miqtë e Evropës në Bruksel. Gjatë këtij forumi Rama ka thënë se është një mundësi unike për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian, por puna për forcimin e institucioneve vazhdon çdo ditë. Nuk ka lënë pa përmendur edhe luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Era të botës demokratike në kohë kur këto vlera po sfidohen nga forca mjaft të rrezikshme. Dhe në kohrat kur ne kemi një shans unik për të divorcuar përfundimisht me të shkuarën dhe më në fund të martohemi së bashku me këtë union të shkëlqyer që na thotë tërkohën dua të martohem, po nuk jemi gati të flasim për këtë. Dhe unë nuk e di se si mund të ndodhë kjo. Po, në mesjet kishim martesa pa folur, por kjo nuk është rasti, ndaj kjo është arsyeja përse ne në Ballkan kemi nevojë, duam të flasim. Ju quani bisedime për antarësim, që do të thotë bisedime për martesë. Dhe në qoftë se do të ndodhë, do të ndodhë, po edhe në qoftë se nuk ndodhë, shpejt do të na ndihmojë të rritemi në mënyrë të shëndosh dhe, si që thash, do të na ndihmojë që të kemi në dispozicion këtë instrument modernizimi, sepse në fund të ditës gjithçka ka të bëjë me modernizimin. Dhe e gjithë pjesa e dhimbshme e procesit, këto piketat e vendosura e kështu me radhë, janë shumë të rëndësishme, është themelore që të ndërtojmë institucione. Faleminderit, faleminderit shumë për shtetin së drejtës e institucione të forta, divorci nga e shkuara, vlera unike dhe në thelb ky procesi është shumë i gjatë. Ministri i Financave Arben Ahmetaj ka kërkuar nga biznesi i madh që të deklaroj pagat reale. Sipas të dhënave zyrtare, 42% e pagave të deklaruara nga biznesi i madh janë nën 30.000 lekë.
Në janar do të marrë fund deklarimi i pagave qesharake të punonjësve. Ministri i Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmetaj ka kërkuar bizneseve të vetë korrigjohen, në të kundërt ligji do të veprojë jashtë për mbi ta. Numrat tingëllojnë si statistika virtuale, thot ministri i Financave dhe Ekonomisë, prandaj ka zgjedhur që të publikojë një informacion të marrë drejt për drejt nga listë pagesat e drejtorisë së përgjithshme të tatimeve. Së shpejti me kryeministrin do të bëjmë një takim me biznesin e madh, në mënyrë që të kemi një përqasje korrektive, jo represive, që biznesi i madh të korektoj veten dhe të nxjerrin në dritë në bilancet e tyre të pastra të drejtën e një të punësuari. Thua që zbritëm nga 17.2 në 13.9, dakord, patjetër që janë qindra mira vende të reja pune, por 13.9 është një sfidë dhe në programin e qeverisë ne kemi marrë angazhimin që papunësia të zbresi për herë të parë nivel një shifror. Sipas të dhënave zyrtare, 42% e pagave të deklaruara nga biznesi i madh janë në 30.000 lekë. Kreu i Financave tha se ky nivel pagash nuk i përgjigjet situatës pozitive në tregun e punës. Sipas ministrit të Financave, në 4 vjet janë krijuar 200.000 vende të reja pune. Ministri Ahmetaj ka bërë thirrje biznesit të deklarojë me vullnet rrogat reale. Në të kundërt, qeveria do të ndryhojë me masa ligjore. Nënkryetarja e Komisionit të Ekonomisë Jorida Tabaku ka reaguar pas deklaratës së Ramës për shifrat e bazuara në Institutin e Statistikave për 260.000 vende të reja pune. Ajo ka thënë se Rama po bën propagandë në kohë për mbytyesh këto vende pune do të hapeshin vetëm nëse qeveria nuk do të paguante 350 milion euro për 30 fabrika për djegjen e plerave. Të dhënat e qeverisë për punësimin dhe ekonominë janë propagandë në kohë përmbytyesh. Nuk është e vërtetë që në mandatin e parë qeveria Edi Ramës hapi 260.000 vende të reja pune. Duke i u referuar të dhënave të Instatit që kontrollohet nga qeveria, numri i punësuarve në 4 vjet është vetëm 30.000. Thënë ndryshe, sa 1/10 e premtimit të tij elektoral. Tregues i një ekonomie që nuk lëviz dhe ka përqendruar paran vetëm në disa duar. Gjatë qeverisjes së Edi Ramës, ka vetëm dy tregues me rritje të fortë, taksat për 90% e shqiptarve dhe ekonomia informale, ku qarkullon paraja e zezë, paraja e krimit, e drogës dhe korrupsionit. Ministri i Mbrojtjes Olta Gjaçka ka shprehur mirënjohjen e thellë për të gjithë anëtarët e forcave të armatosura të gjithë brezave që kanë shërbyer me përkushtim për vendin e mëgjerë në 150 vjetorin e forcave të armatosura. Presidenti Ilir Meta ka shprehur mirënjohjen për të gjitha forcat e armatosura. Ministra e Mbrojtjes Olta Gjaçka ishte e pranishme në ceremoninë e 105 vjetorit të forcave të armatosura. Nga sheshi Nën Tereza, ministrja shprehu mirënjohjen e thellë për të gjithë anëtarët e forcave të armatosura të gjitha brezave që kanë shërbyer me përkushtim për vendin dhe më gjerë. Bashkë me ditëlindjen e shtetit shqiptar, duke filluar nga data 4 dhjetor 1912, shteti ynë ka pasur si pjesë identitare të tij edhe forcat e armatosura. Nuk kishte se si të ndodhte ndryshe. Historia e forcave të armatosura dëshmon më së miri vetë rrugtimin e shtetit shqiptar ndër vite. Historia e popullit shqiptar është një histori mbijetese, e tillë është dhe historia e ushtrisë sonë. Forcat tona të armatosura kanë qenë gjithnjë në frontin e partë për pjekjeve për të normalizuar të gjitha krizat që vendi ynë ka kaluar, janë angazhuar në të gjithë spektrin e situatave të vështira duke qenë pranë qytetarëve të këtij vendi. Teksa festojmë trashëgiminë e shquar të vetmohimit tuaj në mbrojtje të integritetit territorial dhe sigurisë të dheut, më lejonit ju siguroj se ne jemi krenar të gjendemi krah për krah në angazhimet tuaja të kudo ndodhura. Në Afganistan, Kosovë, në Bosnjë-Hercegovinë, në Mali, mes dhe apo Egje. Sepse jemi pjesë e aleancës ushtarake më të fortë në botë e bazuar në principet më të mira njerëzore, liri, demokraci, të drejtat e njeriut dhe shtet ligjor. Në kohë lufte dhe paqeje, pavarësisht zigzakeve të politikës, ju keni treguar kuraj, nder dhe përkushtim maksimal ndaj detyrës. Sot që flasim, forcat tona të armatosura vazhdojnë ditë natë të gjenden pranë mira familjeve shqiptare që përjetojnë përmbytjet e këtyre ditëve dhe pasojat e tyre, kudo që kjo u kërkohet në fshat apo në qytet.
nga lartësia e 105 viteve të ekzistencës, sa ko që vazhdojmë tradit në bukur të festimit të përvjetoreve, ne u shprehim mirënjohjen të gjithë atyre brezave që kanë kontribuar me përkushtim dhe sakrifica sublime në shërbim të vendit tyre si pjesëtar të forcave të armatosur. Presidenti i vendit Ilir Meta shprehu mirënjohjen për të gjitha forcat e armatosura nga sheshi Nën Tereza, ku zhvillua një aktivitet me rastin e 105 vjetorit të forcave të armatosura. Meta shprehu mbështetjen e palëkundur për këto forca. Kjo është një datë historike dhe lavdije për forcat tona të armatosura, ashtu sikurse është një gur i fort themeli në historinë tonë të shtetëformimit. Për e disa vitesh ne jemi anëtar të NATO-s. Në udhëtimin drejt antarësimit tonë në aleancë, ne adolëm të transformojmë Shqipërinë nga një vend konsumues në një vend kontribues për paqen dhe sigurinë, veçanërisht në rajon, por jo vetëm. Kjo arritje na bën krenar e njëkohësisht të përgjeshëm për sfidat madhore që kemi përpara. Në këtë përvjetor të shënuar historik, ne nderojmë me respektin më të madh të gjithë patriotët që kontribuan për krijimin dhe fuqizimin e ushtrisë shqiptare, që nga data e themelimit saj, e në veçanti, herojnë dhe dëshmorët atë dheut që për pavarësinë, lirinë dhe nderin e flamurit kombëtar kanë bërë sakrificën më sublime duke dhënë jetën. Si komandant i përgjithshëm i forcave armatosura, dëshiroj të nënvizoj edhe njëherë konsideratat më të larta për gratë dhe burrat nën uniform, që gjatë 105 viteve kanë kontribuar dhe vazhdojnë të shërbejnë me përkushtim shëmbullor, sakrificat të panumërta dhe për ulësi fisnike, për sigurinë e qytetarëve, mbrojtjen e vendit dhe interesat tona kombëtare. Një minjorje Meta i përcolli dhe ushtarakëve që janë në misionet ndërkombëtare në Afganistan, Detin e Gjeh, Kosovë, Bosnjë e kudo në botë. Deputeti i Partisë Demokratike Oret Bylybashi deklaroi për socialistët se po përpiqen që të kapin prokurorinë me çështjen e përfundimit të mandatit të Adriatic Llallës. Sipas Bylybashit, askush nuk mund të dalë mbi kushtetutën dhe ka vetëm një rrugë të lishme dhe në këtë çështje është plotësimi i KLP-s. Deputeti i PD Bylybashi ka reaguar pas deklaratës së Taulant Ballës, duke kundërshtuar idenë zgjedhjes së një prokurori të ri të përgjithshëm të përkohshëm me 36 vota. Bylybashi u shpreh se shumica kërkon që të kap drejtësinë për të mbuluar dosjet e nxehta, ndërsa opozita nuk do të lejojë një lëvizje të tillë. Organi kushtetues i parashikuar nga kushtetuta është Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Fakti që ka ndënë boshllok kushtetues për këtë çështje është një problem i cili nuk mund zgjidhet as me deklarata, as me memo, dhe as me ndonjë ligj apo rregullore të kuvendit, sepse është normë kushtetuese që duhet jetë aty. Sigurisht që zgjidhja është e thjeshtë, të çojnë siç kanë bërë për KLG, për Këshillin e Lartë Gjyqësor, të çojnë dhe përfaqësuesit e shoqërisë civile, të cilët i përzgjedhin vet, për të kompletuar Këshillin e Lartë Prokurorisë. Dhe më pas procesi funksionon. Në rasti i mbarimit të parakohshëm të mandatit, dhe mbarimi parakoshëm është kur prokurori përgjithshëm jep dorëheqjen, vdes, largohet nga detyra për një arsye tjetër, siç mund të ishte rasti i vettingut, dhe nuk kemi në këtë rast. Ajo që është shumë e rëndësishme është që ligji, edhe në rastin e ligjit, përcaktohet që merr vendim kuvendi, dhe kushtetuta është absolutisht e qartë. Vendimi merret nga kuvendi me 3/5 e votave. Majoranca kërkoi ta zgjidhë me 36 vota në parlament përfshirë dhe votën e Sajmir Tahirit. Sigurisht, qëllimi është që nëpërmjet një prokurori që vën ata, të mbyllin të gjitha çështjet të cilat u djegin në këtë moment. Ligji përcaktojnë qartë vendimin që merr kuvendi me 3/5 për kryeprokurorin e ri. Këto janë të gjitha përpjekjet e shumicës për kryeprokurorin, i cili kërkon ta zgjidhë me 36 vota përfshirë dhe votën e Tahirit, që të mbyllin të gjitha çështjet që u djegin, deklaron ai. Shtetet e Bashkuara të Amerikës vijojnë të mbeten vendi e ëndrave për mira shqiptare, sa në dekadën e fundit shënojnë rekord në Europë për marrjen e green card në raport me popullsinë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës vijojnë të mbeten ende vendi ëndrave për mira shqiptare, sa në dekadën e fundit shënojnë rekord në Europë për marrjen e green card në raport me popullsinë. 77.620 persona kanë marrë leje të përjashtme banimi që nga viti 99. Instituti i Politikave të Migrimit në SBA ka përditësuar të dhënat për fluksin e green card për të gjithë vendet e botës nga periudha 99 deri në 2015. Shqipëria shënon numrin më të lartë në vitin 2006 me 7.800 persona dhe më të ulët në 2003 me
3.300 persona. Ndërkohë nga vit në vit, lotaria amerikane e cila mundson të fillosh një jetë re në kontinentin e largët të rish shumë më tepër persona. Të dhëna tregojnë se pas vitit 2013, numri shqiptarëve që kanë marrë green card është rritur dhe 2 vjet më pas ka shkuar në 4.658 persona. Instituti i politikave të migrimit siron se të dhënat përfshijnë persona që kanë marrë leje ligjore të përshtatshme të banimit në vitin e dhënë fiskal, pavarësisht nga data aktuale mbërritjes së tyre, ndërsa revista ekonomike Monitor, e cila ka analizuar të dhënat nga 2005 deri në 2015 për të gjithë shtetet e Evropës, ka dalë në përfundimin se rreth 54.000 shqiptar kanë marrë green card në një dekadë. Vendi ynë renditet në vend të 6 pas Mbretërisë së Bashkuar, Ukrainës, Federatës Ruse, Polonisë dhe Gjermanisë. Ndërkohë që shtetet e sipërmendura kanë një popullsi shumë herë më të lartë se sa Shqipërisë, vendi ynë bën rekord në numrin e green cardve të përfituara në dekadën e fundit në raport me masinë relative. Përfituesit shqiptar të leve të përshtatshme të qëndrimit në shtetin e ëndrave në të gjithë dekadën e fundit sipas Monitor përbonin 1.85% të totalit të popullsisë që kishte Shqipëria në vitin 2015. Kjo përqindje është shumë e lartë se e vendit të dytë që renditet pas nesh, Bosnjë-Hercegovina, e cila ka patur një fluks të lartë të marrjes së green card deri në vitin 2005. Në rajon Shqipëria kryeson dukshëm për numrin e green cardve që merr çdo vit. Në 2015 maqedonasit morën 10.600, malezezët 251, serbët 866, shtetësit nga Kosova 814.